Mirë, jemi rikthyer në studio, do të flasim për sistemin bankar në Shqipëri dhe për mundësinë e hakerimit të bankave, prekjen e llogarive bankare të qytetarëve. Mirë, me sa duket kishim një kol potencioni, jemi rikthyer sërish së bashku. Gjatë ditëve të fundit keni ndjekur vazhdimisht nëpër media që ka një problematik sa i përket të shpresojmë që u stabilizuan, se u bëm si disco. Mirë, do të vazhdojmë të flasim për sistemin bankar në Shqipëri, për sulmet kibernetike që kanë ndodhur ditët të fundit në sistemin bankar në Shqipëri, dhe ka pasur në fakt informacion për një bank, Ronaldo, për një bank që është sulmuar, për një bank të nivelit të dytë, nuk e dim nëse është arritur të ndryhet brenda saj, apo jo. Gjithsesi për të folur për këtë, për të folur edhe për çmimet, ku ditët e fundit ka një problematik për çmimet, do të kem në lidhje të do të kem këtu Eriola Hoxhën, e cila është eksperte ekonomie dhe do të na tregojë më shumë sa të sigurta janë depozitat tona bankare. Mirë se erdhe. Kërkojmë dies, kishim një kol, po tensioni, me sa duket edhe afrimi fundit të vitit ka sjellë këto luatje të dritave. Është vërtet që është sulmuar një bankë nivelit të dytë në Shqipëri, ke informacion çfarë ndodh? Për të mos panikosur dhe për të qëndruar në të njëjtën linjë, duhet të themi që jemi në një sulm kibernetik ku është përqendruar pjesa e se mbaj këtë peshku në këtu. Po, sigurisht të të mbaj, po, ne kështë si në qmim për vitin e ri. Po, është i burë. Ne është problem, po, shumë mirë. Ne që po flisin për gjerë, po, peshku si e fatë, me që po flisin për parë. Ma, vërtet është. Po, ne po kërkojmë atë peshkun e madh, nuk po kërkojmë nga këto cirron ka peshit e vegjël, jo fare. Duam peshk të madh. Duam peshkun e madh, jo mua, çoje në spak peshkun e madh. Mua mos më sidh asnjë peshk. E do ti këtë peshk? Faleminderit, ashtu më. Se kuptova? Po realisht se thash ran drita dhe kuptova. Un thash çfarë po bëjnë këta, domethënë thash mos po prekin gjë dhe ran drita. Pastaj kur ta tyra realisht nuk e kuptova. Se ashtu ti s'po e kuptoje që më qenë se ikën drita dhe na erdhe këtu. Dhe se s'po e mbaja do të më qeshur. Po. Që janë të më në bu kamera të fshet. Po nuk ti... Apo e di kjo? Unë jam pjese. Pjese grupi tani. Unë të arë se s'ka mirë po qëndrone, u këta. Më tha, Renato, sa po erda. Jo, për tani se si të vazhdojmë dhe një unë.